Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16:00. Përshëndetje. Vjen reagimi i parë ndërkombëtar pasi kryeministri Rama bëri ftesën lidhur me pjesëmarrjen e opozitës në një komision të posaçëm parlamentar për thellimin e reformave në luftën antikorrupsion. Ekskluzivisht për Top Channel, ambasada amerikane në Tiranë thotë se sheh si qasje pozitive propozimin e majorancës, por kërkon që të bëhet kujdes me hapat që do të hidhen më tepër këtë propozim. Për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, propozimi për çuar përpara përpjekjet e Shqipërisë që lidhen me qeverisjen e mirë, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin është premtues si partner në mbështetje të Shqipërisë prej kohësh. Shtetet e Bashkuara përgëzojnë përpjekjet që bazohen në suksesin e reformave të mëparshme. Mëtej në reagimin e selisë diplomatike të Washingtonit për Top Channel thuhet: Ndërsa bëjmë bash grupe politike, shoqërinë civile, biznesin e të tjerë për të çuar përpara reformat kritike të nevojshme për rrugën e vendit drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe Bashkësinë Euroatlantike, nxisin pjesëmarrjen e të gjithë shqiptarëve që synojnë të përmirësojnë të ardhmen e Shqipërisë dhe presim me kënaqësi të shohim rezultatet e dala nga një proces transparent dhe bashkëpunues. Ftesën e kryeministrit Rama në një komision të posaçëm hetimor për ligjet antikorrupsion dhe integrimin, Enkelej Dalibeaj e refuzon dhe e quan një tentativë për të ndërhyrë në sistemin e drejtësisë, tani që sipas tij SPAK-u po vepron me hapa të sigurt deri te kryeministri. Djalli qëndron në detaje. Synimi i deklaruar tashmë nga SPAK i fshehur është të ndërhyet në reformën drejtësi. Nëpërmjet parlamentit, qëndrimi ynë është i vendosur dhe i palëvizshëm. Asnjë ndërhyrje në legjislacionin që i përket sistemit drejtësisë nuk do tolerohet nga Partia Demokratike dhe do denoncohet. Unë jam nga ata të cilët kanë kontakte me përfaqësuesit në rrymtar. Ka një shqetësim, çfarë ka thënë që ja kanë kërkuar? Çfarë do thotë? I kanë kërkuar që të ndryshojmë reformën drejtësi? Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Erdgjysa Razit, bashorti të Alma Razit, ju dha leje nga drejtoria e burgjeve për të marrë pjesë në varrimin e dy fëmijëve të tij më të vegjël në Shkodër. Ata u mbytën në lumin Buna së bashku me nënën e tyre dhe motrën 9-vjeçare, trupi së cilës u gjeti pari. Por ai nuk ka mundur të shkojë pasi policia nuk mori përsipër ta shoqëroi, pavarësisht lejes së miratuar edhe nga prokuroria. Erdgjysa Razi u arrestuan nga uniformat blu për nxitje të vetvrasjes. Familjarët e Almës, të cilës ju dha lamtumira e fundit e tashmë prehet në Durrës pra nënës së saj, akuzuan krye familjarin për dhunë fizike. Ndërka ishë në varimin e saj në supranija e vetëm pak njerëzve. Në fundjavë, Alma Arazi u hodh në ujrat e Bunës bashkë me tre fëmijët e mitur, djalin 3 vjeç dhe vajzat e moshave 7 e 9 vjeçe. Mjeku neuropsikiatër Gjon Preçi, njëherazi shef shërbimi i psikiatrisë komunitare, u shpresa Alma Arazi që u vetë mbyt në punë bashkë me tre fëmijët nuk rezulton të ketë patur probleme të shëndetit mendor, ashtu si që pretendojnë bashkëshorti Erdgjysa Arazi dhe familjarët e ti. Si pas ti, vizita e fundit me të ndjerën ka qenë para 2 vitesh kur merte shërbim mjekësor për shregullim të humorit dhe për angth. Madje mjekimi nuk ishte i karakterit të një sëmundshmërie kronike, ndaj nuk ishte regjistruar si paciente për t'u trajtuar. Kemi pasur kontakti me të vite përpara dhe kam konfirmuar që ai nuk ka qenë një paciente kronike me probleme madhore shëndetit mendor. Pra disa vitesh është ka marrë një shërbim tek unë me një terapi për një qeverisje të humorit me angth. Ai nuk ka qenë një pacient me problem madhor psikiatrik, sepse po ishte e tillë, do të ishte e ndjekur jo vetëm nga ne, por edhe nga gjithë faktorët e tjerë që merren me trajtimin e smundjeve psikiatrike. Lajmi nga rajoni. Qytetarët e Maqedonisë së Veriut me të drejtë vote po votojnë për të zgjedhur presidentin dhe parlamentin e ri. Në garën për president janë 2 kandidatë, fituesi e raundit të parë Gordana Silanovska Davkova e VMRO DPMNE-s në opozit, si dhe presidenti aktual Stevo Pendarovski, i cili mbështetet nga lidhja social-demokrate në pushtet. Parlamenti i Maqedonisë së Veriut ka gjithse 120 vende partitë shqiptare, duke se betejën kryesore do të zhvillojë në njësit zgjedhore 1-2-6, pikërisht aty ku dhe jeton popullata shqiptare, bazuar në sondazhet e në veçanti raundin e parë të presidencialeve të 24 prillit. VMRO DPMNE-a rezulton favorite për një fitore të thellë në këto zgjedhje.
Kryeministri Albin Kurti ritheksoi se qeveria e tij nuk do të pranojë themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe si kusht për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Duke folur në mbledhjen e qeverisë në Prishtinë, Kurti vuri në dukje se javët e fundit Kosova po përballet me një kusht të ri. Qeveria e Kosovës nuk mund të dërgojë dokumente të cilat nuk i ka pranuar e nuk janë zyrtare në gjykatë kushtetuese. Kjo kërkesë ndaj nesh ka qenë dhe mbetet absurde. E përkundër kësaj, 3 herë përgjatë procesit u tentua që të futej kjo kërkesë si parakusht për antarësim. Kërkesa e cila po shtyhet si kushtëzim për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, jo vetëm që nuk është parimore e vlerore, por ajo tashmë është refuzuar 3 herë nga vetë instancat e Këshillit të Evropës. Pengesat për antarësim në këtë organizat i mendonim nga shtetet të cilat deri më tani nuk e kanë njohur Republikën e Kosovës. Por asesi dhe asnjëherë nuk e mendonim që pengesë do të bëheshin shtetet demokratike, të cilat kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë përkrahse të Kosovës për zhvillim e demokratizim. Presidentët e Kinës dhe Serbisë zotohen të punojnë për të ardhmen e përbashkët me mesazhin miqësie reciproke prej çelikut Xi Jinping dhe Aleksandar Vučić. Përfunduan takimin në Beograd në kuadër të turit në Europë të liderit kineze që nisi me Francën, për të vijuar me Hungarinë pas Serbisë. Kina u zotua të punojë me Serbinë për të mbrojtur ato që i quan interesa themelore. Lajme nga bota. AstraZeneca vjo një tërheqje të vaksinës së saj kundër Covidit, kompania biofarmaceutike anglo-suedeze justifikoi me mungesën e kërkesës dhe tepricën e vaksinave në treg. Por vendimi vjen pas dalimit të tregtimit të vaksinës në Bashkimin Evropian. Agjencia Evropiane e Barnave lëshoi një paralajmërim se nuk është më e autorizuar për përdorim. Zyrtarët ukrainas thanë se ushtria ruse ka goditur infrastrukturën e rëndësishme të Ukrainës në të paktën 6 rajone. Kjo ndodhi gjatë një sulmi të madh në orët e vona të natës e deri herët në mëngjes. Rusia ka lëshuar më shumë se 20 drone raketa gjatë këtij sulmi, referuar zyrtarëve. Sirenat për paralajmërimin e sulmeve ajrore u dëgjuan për disa orë në këto rajone, përfshir kryeqytetin Kiev. Ministri i Gjermanisë Mbrojtjes Boris Pistorius bëri thirrje për mbështetje të mëtejshme të përbashkët për Ukrainën. Apeli erdhi në fillim të udhëtimit të tij me fokus politike ushtarak në SBA e Kanada. Gjatë dalesës së tij të parë në New York, Pistorius theksoi kontributin e shtuar të Gjermanisë në NATO. Muaji i kaluar ishte 11 i radhazi me temperatura globale që kanë thyer rekordin, gjithashtu ky ishte prilli i parë i regjistruar me një temperaturë mesatare globale mbi 15 gradë Celsius, sipas të dhënave nga Shërbimi i Bashkimit Evropian për ndryshimet klimatike Copernicus. Përqendrimi në rritje i gazrave serë do të vazhdojë të nxjisë temperaturat globale drejt rekordeve të reja. Parashikimi i motit. Në vendin tonë, sot dominon mot me kthjellime evrensira që në orët e mbrëmjes do të vinë duke u shtuar e pritet të shoqërohen me reshje shiu. Temperaturat kanë pësuar rritje dhe variojnë nga 9 në 30 gradë Celsius. Ndoqët një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17. Unë jam Erselda Doko. Unë jam Edi Hallaçi. Kjo është Top Albania Radio.